nerede çok onu marlinde. Rasa yam kthime në një dal tjetër këtu jam zëri val. Jam vet ama shok, po nuk jam vet. Jam me shokët e mi që shiku më thonë. Ku janë ata këta? Ku janë? Për mas i kanë. Qëri këta din? Qëri kjo është la lati. Kjo është kjo stevja është diuni. Që u me i qatë budova. Qëta është të nëma kina me boqë të seri. Kina me boqë të seri me epizoda. Kështë që shok, janë... Shuk, dia. Ju duhet ma bëni like, subscribe. Oj di. Kam e dhuz zhvaj. Se s'pina është asë. Më të sengu që. Më sengu që se pëmën mu e ju vlojnë. Ta në vëgjaj. Diqet në reklama. Po morëm drunë e diunë, ishte? Ate... Edhe tani... Nuk një një shumë. Janë njësën me ndërtu shpinë. Në shumë për pajse drunë, zë bërë më për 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 Ha dhe nishtë dhe se e ku marru crafting table. Më shka e ka mëna me marru dyrë. Vish së për marraj. Na vini në e. Në 40 dhe vini. Në vini që arru me marru nga se për në fizu. Për së të rojë. Kuj. Në shakë se së për gjoj të jam. Shuk që këna me ishna me gjoj të bed. Më marru vet. Qaj e me kisha se këtu dhe pëshin i nën mall. Këj nuk i nën nësë i vena që në kitë rafsh kërë i nën mall. Në mall në shok. Në mall e bin që amon. Së ka ka nishin një shpil. Së ka shpil dhe që pas ka ka vëllësën. Nall? O, unë e ku marru vëllësën në të i ka vëllësën. Ku janë? Dhe të ka vëllësën të ndërë. Qyre emrin? Që të është në shpilë? Shpilë dhe që mu ka u kapë lështë. A, në zë. E markar. A, gjenë në të pëthej në drulli o të në pikallë smirët. Të e me pëthej kësë është në kapë lështë në. Që e shukë në me... Sa dru i ki? Në me dru. Kë i shukë i paska në me dru. O, jes, gjitha kësë është në. Të. Me maru map. Ose, po bëjt dhe shka, pja marrë vizë dy. Pja marrë dy, edhe pi mili, qëtë. Që janë të shuk? Janë qëtë shuk më i mili, edhe këtë ta një rritën. Pa e ta një morën, për të rritën, shuk i morën. E që janë bëjt me dy? E më në me bo map. Me maru me këshirë më pina koma e fshatë me. Që shuk pëthina pëmë, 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 pëmë. Masë shumë të shuk pëthina. Pëmë të navinë masë shumë të edhe i ljaur të i merë kabës të me. A gjenë të gjenë se për vjetën që një. E shtë që kina me maru një urë, se për marë ishtë ashurën. Maru lëntë. Po ku shumë së në në. Se navinë mi bëjtë së në qëkë. Po pritaj shumë shumë. Me i nuj shumë. Po pritaj na me i nuj e me dojnë. Me i përdojnë me. Që e tash këtë e kina ullën dhe që jafë të të shprejnë për dojnë me ne. Me zvidja e shukë se kina ullë që e haru për të. Shukë, tash të janë ditë me bo video dhe me këta dujarën nga të. Shukë e mi se këmë bo video veç dhe. Tash me këta dujarën nga të. Shukë e mi. Faleminderit Blood Gold Star TV që më ke bo shut up. Ma ke bo like komentin. Edhe... Falëndirit juve për like edhe së do... U di ka. Që kënë në tapë më bënë like disa pohin.
Mă că n-am amin, mă vor să-ți ce să ai rom pe casero. Ciucală ne drumă, ne. Mă rog, zombie! Mă rog, zombie! Mă rog, zombie!
Shumë vinë me marru një qes? Shumë këm. Një qenë një diqka. Një qenë 64 i zëmë. Bani mësë më nëshë më marru më. Mësë me dhe në qes teme. A i ke marru më vina? Rukë me punda. Pa që rako më. Nuk ishë sen. Sen nuk. E me ura dhe mërë. Dhe mërë. Dhe mërë. Po mami një repigje. Kuku. Qa? A jam unë, me gëtë në bënë të retë. Kua? Skelet e unë, qëra e marë i liu. U qëre kë? Dhe të në nëzë gjeri dhe në ati skelet e unë. Gjo, më të pijë. O, rrumë një shukë, se hongra. O, me kjo të... O, me kjo të... O, mësë me mërë sënë. O, djemë në të mërë sënë. Tuk? Valoj dje nësë një sen se paske. Gjasht e kodre pjatë këmë po sene. Valoj dhe gjasht e kodre asë ti këmë mërë. Ku mani më nga? Ku e mani më nga? Po i, ki, ki. Se e ka në një shuk. Yes, shuk, shuk. Gjasht e i rja më të shkëllar. Yes, shuk, shuk, shuk. Ku në e bon ma më në të në përshë. O dje më valoj dhe gjishka këmë po. Gru shuk, gru shuk. A në këmë po së që to? Nali, vesh pa... Ej, zhuk! Cuk, cuk. U, e dhe gjashtë e kohë të gjithë. O, la! Edhe 7-3, i kom pas. 7-3. Po, la. Në, e mësë me mërë... Ta dy mishë. Kripa, po vjen kripa, kripa. Më kohë. Po, la, la. Po, më zhë me ytë. Ja, bo, po, zhën. Ka gjuhë dikosh me asë njërë. Me asë diqëm. Ja, unë bërë me shprej. Ba, bërë, e këmë unë bërë një. Asë i Maru dhja në qest. Në qest. Të e mytje në qitë kryp, shok. Po në zikaj me liftu. Kësh dhe në mesh? Kësh është lëshëm? Ome ja, unë e kom dhejk. Sëm lë. Dhjen, ajde ka dhjen. Pari shkare i ti këti unë. Dhjen ka dhjen, ma mire ti. Kape me ishin. Që është lyp në drafë, në qapë rrësësh mëne. Në kësh dhe rrë atjen ty. O, sëm i hëpjerë. Shok, i kina në hëpjerë. Shuk s'kina që mi u bukë dhe kina një nëbë. Për të furë dhe kina. E mund të kërë këtë qëta në potë shikëti. Oru jë dhe lartë që kripa. Oru të marim në ndu prafë që shukë. Ko? O shukë i kam një këse shukë. Qarë ta jë? Pejk. Qena? Qena për. Shukë në këmë rrë dhe më përë që përshka i... Në ndu më në shkina. Që një marim më duke? Që djenë klyshi? Qërë klyshi? Që klyshi të lekë të den? O, dy marim më nga ma thej. Më ka fi më? Ta që marë e edhe në një. Shuk në zë. Kësë marë e kënë që? Që të ten? E vrova marim më nga. Dy asisht në mi ka apjartë. Ta mëmë për një shizit. Një shizit. O, shuk. Një asisht në. O, nëj. Hajde shëgë, hajde shëgë. Këtë janë kjo që gëllë kjo? Këtë janë kjo që gëllë kjo? O, e marrëva butoni një kosha në në shëgë. E marrëva një buton që s'na vinë sen. O, hëgë, shëgë me në dorë. E maru u valjar në nëzën peshke dhe në, qëta është përvi pëndzoj në peshke? Asë një sen, s'këm gata? Yes. Qërë që këm fitu, qërë? Qërë që këm fitu, qërë? Po ju, që anë e bret dhe në? Gjë që, kape? Po nuk një shonjë, më falë në i vështë o shonjë. Shuk skeletë u në atje nështë taj shenit të kamera. Të kamera e në përshenit atje në skeletën. Përshit bre. Vos po shasar më bërë. Kajt vërshka. Ajde, u ardhjën të ka urë një. Jënë sama. Edhe më një. Yes. Qarë. Ti se fiqë e këndo në atje. Jo, në atë të kush. Jo, në atë. Kut. Shuk, pa. O, shuk, nga... O, rëti ma, vë. Jep, ja, djerë.
Bine, să așteptam. E YouTube-ul! E bun, e din channel. Papa, vezi menia unina? Pa, vezi menia unina. O, scoco de an lui, mă znai vlog ze. O bir ise o. Stigomor valoj. Ica valoj. O bir. Orumne. O bir. Kuku o bir. O bir unumne. Orumne kamemit. Shuk vrejun keq. Shuk më falni që shoj që këtë jenë dhe u pa ma porzit. E shumë, kësë ja dëmë, sa dëmë bila. Asha. O, brava djenë të angë. E mytëm, edhe në një asë të në në bërë qëllë e dëmë. Shumë, një peshë. O, dina me shku me morë kabëllë të në më marru një furja, ko që nëmë. O, për këtë. Dëllë. O, që të marë jo në argen? No, në bëhë se e hinë në mëning. E alla e të alë. Që, që të e gëmë njëmë njëmë? Në mëmë, në mëmë në këmë të. Që të e gëmë njëmë? Se dhe jam mund këtë asë të rëgë, fa. Që marë dë dëmë? Që shë kërë s'ki këllëve që merë drunë atë ishtë. Shë. Kje shuk për da mu bodit. O, që striga, që striga, që striga. Striga, shuk. A, që kina të mytëm shuk? Hajde, shuk. Vesh për juve shuk, këna me mytëm shuk. Shuk, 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 hajde, bube. Hare, bube. O, ruje për me shen atë. O, së për mëj me hongëra, po. O, së qëm të mëjtë. O, me ka shuk atë. Ah, shit. O, ek. A, ek. O, kukurë hongëra. Po djenë mosë të shenë atë. Për kusë qeni një dejde, e myti një qeni dejde, pa shë azotin. Një qeni e myti një dejde. Se marë që qenë? O shka jo e qenë. O dejka shuk. Shuk. Yes, shuk. Vesh një shuk. Shuk, bre, mobre, shuk, mobre, e mësë mamë zi jitë në mobre. Ta myti qenën. O më të kripen. Që një pulë? Që gondë? A e mëjtë ato? Parrimi. Që qëtë? Papir! Du me dehi. Shuk, bre, shum. Do me ta mëjtë qenë. Likrej qëk. Qa është të shuk të mëndë? Lej, kraj, qëk, lej. Mërë sa në djënë këtë krytë të dhe, janë i dhe. Osë po me e gjoj qatë qenë këmet. A pa një, në sa në të mësë me mërë. Shqyri që për thaj qaj krytë. Unë e këmë gjojt një dejle. Shuk, shumë nejrë vanë kanë shkujnë krypë atë të. Pa pa, osë për qenë, vëlla o për dhejtë dhe i fshanë qenë. Ngu s'po di ku mu met në qenë, që atje? Ku met brabur në qenë, që anë i kenë? Gëtë është kanë altë. Që është? Unë e hangë nga fulle. Tik sa në mesh. Çe çani? Shola bën veç me një. Ale shum.
bubi. Bubi, ce ți? Și kill it out. Yes, vezi menion, vezi. Și kill it out. Nici în lică n-a câștigat. Nu câștigat în ghebun. Și eu nici în lică mă voa. Nici în lică mă voa. Unde bom la ce-am de asta? Unde e un zeamnă? Spune în două în eu și uxă. Ska m-a spune în eu sesc. Alien, aban, nu poți. Prezis cum zona spre vei. Da, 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 în plină nulă. Ia, cel mă chiță. Și eu nici în loică mă voa. Și eu de mă bă loică am cât vedea se... Păr piesă de dut și eu e du në edhe të loică. Edhe gata që eu că s-o dă në e na păr dut bojnă. Stek, më ka ep, uji, më ka ep në stek. Mu më ka ep, aje... Nu, de i kis dhe vedrë. Nu, de Oh, shoot. Ani shuk me një ai gollë që. O shuk. Se duhet shuk me bojë ai gollë. Në nive sot dëni vë në ai gollë. Shuk me të një gollë. Edhe bëni në komente, atë shkru në komente. Na që në shuk në ai gollë. Po. Edhe bëni në komente. Në sëmë që gini që fjë. Diana, shtim. Te bëjmë një gjë për lartin. Shteni, shteni. O ju ja shuk. Po ti ri ka po to. Ta më ti gjitën. Shuk, sa të pak keni far pip. Sa shuk dua çfarë do të thëk. Është një fort budoll, po ju tham që në nëb, edhe nëb, edhe nuk më sa janë. Edhe ta kam hyçeni, ja kam. Kjo është lindje, po pa lindje se, ti që arresh atë si. Katër pishka në zonë, vështë duhet me bo më shumë. Qa më fjilë që këtë qeni ju të mund, ja në një knisë për ti arti. Li, o shuk, qa u, pa, ta më ndash li, më ka orda dhe. Ani shuk, pa lajk. Nu shuk më dzo peshqin në deti. E shuk shpër dhe vulloj. Unë eksperiencë, shuk që të dhe. E shuk më për marrë një shpi. A, shuk e ho, ka shuk. Shuk, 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 shuk. Shuk, o shpi, o sen s'gëna marru. Po qa me bo që e këm telefonin 10%? Qa me bo? Së të mushet. Ja me sa në mejtë. Po më mushet, mërë. Se t'ja digëm pak, arlen të shkujnë. Ja, lëna video në shkujnë. Sa u bo videoja e gotë, 24 minutë pa shkujnë ka bo. E shkujnë vishra që të është në zonë, pa për në bili epizodën e parë. Po, shkujnë. Ta e që se më në një tjetër, për të grima këtë të minutë. Po, qaj shkujnë se së në zonë apesh kishë, që pe ulli pe këto shenin. Edhe shkujnë që të pe përfundaj videon me një pomje nga skinje, me një pomje super skinje. Me që po mbjet skinje tem, që e shuk që e skinje. Edhe shuk, që kje ishte videoja për sot, miru bofshin, bërni like, subscribe, edhe miru bofshin, comment, like, subscribe, tuk tuk.